Përshëndetje gjithëve mirëseveni në këtë edicion të zgjeruar informativ në Report Televizion. Do ndalemi fillimisht te titujt, më pas do kalojmë te shumë bile direkte me kolegët tanë pa ruar dhe lajme të rëndësishme të ditës por edhe të ditës së kaluar. Fillimisht ndalemi te titujt. Olsi Ibro i denoncuar publikisht, por jo me mas sigurie për skandalin e mikrokredive, është vetvrarë. Si pas policisë, ai është hedhur nga lartësia një pallati në ndërtim dhe ndërroi jetë në vend. Dje u sekuestruan dy shoqërit mikrokredit Obenia dhe Final, të cilat akuzohen se u krijuan për të zhvatur. Mëcaja dhe Final në bashkëpunim me ADCA-n dhe me disa shoqërit të tjera përmbarimore krijuan një skem mashtruese me qëllim vjedhjen e qytetarëve që për llogaritet në miliona euro. Është arrestuar në Lisbon të Portugalisë Arben Kaçori, trafikanti i drogës kunati i Ervis Martinajt. Shqiptari i dënuar për vrasjen në Itali jetonte prej 11 vitesh në një ndërtesë luksoze në Lisbon. Leja përfundoi dhe pasi mori pjesë në konstituimin e Parlamentit Evropian si deputet i Greqisë, Fredi Beleri tashmë kthehet në burgun e Firit për të vijuar dhe për pak kohë vuajtjen e dënimit për shitblerjen e votave në Himar. Socialisti Erion Braçe dhe demokratia Jorida Tabaku sulmuan Denar Bibën dhe thanë se ka rreshtuar së kryeri detyrën në drejtimin e autoritetit të konkurrencës, pasi s'ka bërë asgjë kundër monopoleve, përpasoi paguajnë më shumë për celularët, ushqimet dhe siguracionet. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko kërkon të ndalet pagesa me euro në Shqipëri në vend të lekut, ndryshe paralajmëroi se kursi nuk mund të stabilizohet nëse në vend hyn më shumë valutë. Kryeministri Edi Rama postoi në rrjetet sociale pamje të mrekullueshme nga ajo që e quan parajsa bujësore të arrave të mbjella me lule dielli nga duart e fermerëve në Lushnjë.